Aujourd'hui, on va voir le conditionnel, la place des adjectifs, les pronoms compléments objets indirect i et on, les exercices de atelier langue et on va voir quelques jeux avec les mots. Mais premièrement, on va voir le conditionnel présent. Për fillimisht të shikojmë mënyrën kushtore të kohës së tashme. Pra është një mënyrë, le conditionnel është një mënyrë. A quoi il sert? Për çfarë shërben? Il sert à exprimer une demande polie. Shërben për të shprehur, pra për të bërë një kërkesë në mënyrë të sjellshme. Ty por emër preteton enciklopedia, mund të më huash enciklopedinë tënde. Un désir, një dëshirë. J'aimerais faire le tour du monde. Doja të bëja një xhiro nëpër botë. Un fait imaginaire, një fakt imagjinar. Moi je ferai de la plongée, tu prendrais des photos. Unë do të bëj plongée, ndërsa ti bëj foto. Pour donner une suggestion, un conseil, për të dhënë një sugjerim apo një këshill. On devrait tous aller se coucher. Duhet të shkojmë të gjithë për të fjetur. Comment il se forme? Si formohet? On va le former en prenant le radical du verbe au futur duke marrë rrënjën e foljes në kohën e ardhme et en ajoutant le terminaison de l'imparfait dhe duke i shtuar baresat e kohës së pakryer. Cilat janë baresat e kohës së pakryer? Ti kujtojmë, për veten e parë numri 1-jes, ais, për veten e dytë numri 1-jes, ais, për veten e tretë numri 1-jes, ait, për veten e parë numri shumës IONS, për veten e dytë numri shumës IEZ, për veten e tretë numri shumës AINT. On va le voir même à travers ce tableau, do të shikojmë nëpërmjet kësaj tabele ku kemi një grup foljesh të cilat janë zgjedhuar. Në kolonën e parë në kohën e ardhme, në kolonën e dytë në kohën e pakryer dhe më pas me blu kemi këtu që janë transformuar pra në kondicionel prezant në kushtoren e tashme. Atëherë, si kemi vepruar? Ne thamë që na duhet rrënja e kohës së ardhme, ja ku kemi kolonën me të kuqe këtu, dhe i shtojmë baresat e kohës së pakryer përsëri kolona me të kuqe këtu, të cilat ka mbaresat e kohës së pakryer. Atëherë, marrim foljen venir, je viendrai. Foljen finir, il finirait. Foljen avoir, ils auraient. Pra janë të zgjedhuara sipas një vete të caktuar. Në këtë grupin këtu kemi një grup foljesh të cilat ne i quajmë të parregullta pasi ata nuk zbatojnë rregullën, por ka një rrënjë ndryshe në kohën e ardhme, që do të thotë ne do t'i mësojmë këto përmendësh pra a la liste, sepse nuk është e përcaktuar se si të formohet rrënja atyre, pra nuk ka një rregull të shkruar. Maintenant, on va voir la place des adjectifs. Le të shikojmë ku vendoset mbiemri. Ne e dim nisur dhe nga gjuha jonë shqipe që në shumicën e rasteve mbiemrat i vendosin pas emrit, por ka raste në të cilat ato vendosen dhe para emrit. Dua të ndalem tek ato raste fillimisht të cilat mbiemri vendoset përpara. Ato janë emra të shkurtër, janë mbiemra të shkurtër dhe mbiemra që tregojnë një rrjedhshmëri. Për shembull, cilat janë? Janë mbiemrat otrë, tjetër, boj, i bukur, joli, i bukur, gro, shëndosh, bën, i mirë, mauvaise, i keq, grand, i madh, petit, jeune, vieux, nouveau, ancien. Un autre jour, një ditë tjetër, un gros gâteau, një ëmbëlsirë e madhe, un nouvel élève, një nxënës i ri. Pra në këto raste mbiemri vendoset përpara emrit, por duhet të themi dhe diçka që mbiemri grand, petit, gros, etc. On peut les mettre même après le nom, mund i vendosim edhe pas emrit. Në këto raste kur mbiemri vendoset pas emrit, ndryshon edhe kuptimi i fjalisë. Për shembull, un homme grand, një burr i madh, edhe un homme grand, un grand homme. Kur themi un homme grand, është një burr i gjatë, un grand homme, një burr i madh për inteligjencën e tij, për atë çka i ka dhënë. Pra, ndryshon komplet kuptimi i fjalisë. Cilat janë rastet kur ai vendoset pas emrit? Janë mbiemrat e ngjyrave, mbiemrat e kombësive, mbiemrat ose pjesore që përdoren si mbiemra, mbiemrat që kanë një vlerë kohore, mbiemrat që kanë më shumë se 3 rrokje, për shembull një famë ekstraordinare, një grua jashtëzakonshme. Mbiemrat që tregojnë një formë gjeometrike vendosen përsëri pas emrit. Mbiemrat që tregojnë që bëjnë një dallim apo bëjnë një përshkrim, sigurisht që do të vendosen përsëri pas emrit. I keni dhe këtu me nga një të përcaktuara me nga një shembull. I shikoni me vëmendje.
Bon, maintenant on va voir le superlatif. Le superlatif sert pour comparer plus de deux choses ou deux personnes. Superlativja shërben për të krahasuar më shumë se dy gjëra apo dy persona. Për shembull, Mark est grand. Jean est plus grand que Mark. Jack est le plus grand. Jacku është më i madhi. Johnny është më i madh se Marku. Pour former le superlatif des adjectifs ou des adverbes, on utilise la, les, plus moi, plus adjectif ou le plus moi plus adverbe. Pra, për të ndërtuar një superlatif, ne mund të përdorim një mbiemër, një ndajfolje. Dhe gjithmonë, on doit faire l'accord avec l'adjectif. Dhe gjithmonë duhet të bëjmë përshtatjen me mbiemrin. Avec un superlatif plus un verbe plus un nom, pra këto janë ato raste në të cilat ne mund të krijojmë një superlativ. Un superlatif plus un adjectif plus un adverbe plus le nom. On a le superlatif de superiorité, kemi superlativen e superiore dhe superlativen inferiore. Gjithashtu kemi dhe superlativen e egalité e barazis, që është aussi. Këtu e kemi të ilustruar me disa shembuj. C'est Claude qui mange le plus, është Claude ajo që ha më shumë. C'est Claude qui mange le moins, është Claude ajo që ha më pak. Por ne duhet të bëjmë kujdes në ato krahasime kur në superlativ ne përdorim një mbiemër të parregullt, siç është bon, që do të bëhet le meilleur. Ja ta shikojmë nëpërmjet kësaj tabele. Les superlatifs irréguliers. Bon do të shndërrohet në meilleur, mauvaise në le pire ose mund të përdoret dhe le plus mauvaise. Petit në le moindre, më i vogli, le plus petit. Bien, i cili do të transformohet në le mieux. Ti shikojmë të ilustruar në disa shembuj fjalish. C'est le meilleur acteur du film, është aktori më i mirë i filmit. Nous avons envisagé le pire, ne vumërem më të keqen. C'est l'étudiant a obtenu la mauvaise note, ky nxënës mori notën më të keqe. Je n'ai pas le moindre idée, nuk kam as iden më të vogël. C'est le plus petit ordinateur qui existe, është kompjuteri më i vogël që ekziston. Tous les deux parlent bien français, që të dy flasin mirë frëngjisht, mais c'est Paolo qui parle mieux, por është Paolo ai që flet më mirë. Pour terminer, on va voir les pronoms complément objet indirect i e on. Për të përfunduar do të shikojmë për emrat që do të zëvendësojnë kësaj radhe kundrinorin është drejt. Pra, pse them kësaj radhe, pasi ne i kemi marrë për emrat i dhe on, të cilët kanë zëvendësuar një rrethanor vendi, por në sot do të shikojmë duke zëvendësuar një kundrinor të drejt. Atëherë, për emri i do të zëvendësoj ato kundrinor të drejt, të cilës do t'i përgjigjen pyetjen a quoi, për çfarë. Dhe struktura e fjalisë do jetë e ndërtuar me një folje, me një prepozicion a, me një folje duke përdorur para fjalën a. Për shembull, penseras-tu à le faire, a do të mendosh ta bësh, oui, j'y penserai, po do të mendoj, ndërsa on, nëse ju kujtohet, e kemi marrë në kapitullin e kaluar, i cili kemi parë ato raste në të cilat do të përdoret prap, do të zëvendësoj cilat ishin ato kundrinor të cilët ishin të shprehur zakonisht me pjesën d, apo të ndërtuar me një nyje, un, une, des, apo me një artikl partitiv, dy, de, la, apo des, apo me një shprehje sasie, me një ndajfolje sasie, tham. Nëse ju kujtohet, në gjitha këto raste, ne do t'i zëvendësojmë me on. Pra, në gjitha këto raste ku kundrinori shprehet me këto që sapo tham, atëherë neve do të zëvendësojmë me përemrin on. Si shikojmë këtu, tu as de l'argent? Oui, j'en ai. Pra, on zëvendëson de l'argent. Après, vous allez comme devoir de remplir la double page, keni si detyrë të plotësoni këto dy faqet e atelier lang, në të cilat janë të gjitha përmbajtjet gramatikore të këtij kapitulli. Vous allez voir même se etiket, do të shikoni dhe këto etiketat ku ju rikujtojnë edhe një herë rregullat e gramatikës për t'i plotësuar sa më sakt këto ushtrime. Keni le conditionnel, le pronosio i e on, la place des adjectifs et le superlatif.
Maintenant, on va voir quelques jeux. On va jouer avec les mots. Do të shikojmë disa lojra të cilat krijohen me emrat. Shikojmë dokumentin e parë në të cilën ne do t'i e quajmë këtë lojë les akrostish, të cilat janë poema të krijuara me letrat e para të çdo emri. Për shembull, siç e kemi këtu, espoir, shpresë, dhe është krijuar kjo poezi e vogël, kjo poem, espérer, souhaiter, patienter, oser, imaginer, rêver, ose matin, mëngjes, marrant, agréable, rieur, talentueux, intelligent ou nerveux. Ju mund të krijoni des acrostiches avec votre nom. Ju mund të krijoni me emrin tuaj, për shembull, vendoseni emrin tuaj vertikalisht dhe me letrat e para, me shkronjat e para, mund të krijoni kështu një poezi të shkurtër. Kemi le karad që janë fjalë të cilat që marrim ato rrokjet e para dhe që e gjejmë fjalën nëpërmjet një përkufizimi që jepet. Për shembull, mon première et la deuxième note de musique. Fjala ime, rrokja ime e parë është nota e dytë e muzikës. E kështu me radhë. Kemi kaligramën që është dokumenti C. Tek dokumenti C, il s'agit d'une poème écrit et présenté sous la forme d'un dessin, është një poem, pra i shkruar në formën dhe duke na dhënë pra një formën e një vizatimi, siç e shikoni, është një poezi e shkurtër e cila ka formuar dhe një vizatim. Gjithashtu kemi dokumentin D, i cili është një poezi e Paul Eluard, ose kemi dokumentin E, në të cilin kemi rebus. Nëpërmjet këtij vizatimi ne do të krijojmë një fjali apo mund të krijojmë dhe një fjalë duke marrë rrokje dhe i përshtasim për të krijuar kështu një fjali. Comme devoir à la maison sont les exercices à la page 75 et 79. Merci et au revoir.